Pas problemeve të shpeshta të hasura në qarkullimin e mjeteve në aksin Librar-Qafthan, Ministri i Transportit dhe Infrastrukturës Edmond Hagjinasto zbriti vetë në teren për të inspektuar rrugën, ndërsa deklaroi se Qafthana është e hapur dhe e kalueshme. Hagjinasto paralajmëroi reformë në procesin e licencimit të kompanive të mirëmbajtjes, nisur edhe nga problemet e shumta që rrugët kanë pasur muajin e parë të dimrit. Hagjinasto tha se do të kërkojë dyfishim i buxhetit për mirëmbajtjen e tyre. Ka akoma shumë për të bërë, për të sjellë situatën në gjendje normale për qarkullimin e automjeteve. Kërkohet shumë punë më tepër nga ana e kompanisë kontraktore, e ngarkuar për mirëmbajtjen e kësaj rruge, për të përdorur gjithë proceset e nevojshme teknologjike, që bora të shkrijë sa më shpejt dhe rrugat pasrohet sipas standardit nevojshëm. Në fakt, kjo situatë përsërit një problem që ne jemi përpjekur ta trajtojmë, ka të bëjë me mirëmbajtjen e rrugëve në përgjithësi, në vend. Ndonëse ne kemi 2-3 fishuar fondet për mirëmbajtjen e rrugëve, nevojat janë akoma shumë të mëdha, dhe pikërisht këtë jemi duke bërë. Në bugjetin e vitit arshëm jemi duke realokuar, përgatitur për financimin më të mëdha për mirëmbajtjen e rrugëve. Duke kërkuar angazhimin maksimal të kompanive të mirëmbajtjes së rrugëve, Ministri i Transportit Hagjinasto përsëriti apelin drejtuar qytetarëve që të mos udhëtojnë pa zinxhir dhe të respektojnë rregullat e qarkullimit.